Shui? Që të lësha kënë gjepa, minjerë? Tyve mu Liverpooli më ardhë në barë më mluqë, atë e unë e të pasin që e rëletë, atë edhe jë bërtas, vile më së më bani shumë. E më një një fëllë? O, sa mirë për të rinë të hazërën. E më shkujtë të në hëmë. A më s'po flenë që flutë. Zatë, më bërë allaz vi më. E, të ka zëma një aty, jënë është. Problemi më të madhë, e këmë këtë më kalëna i fëmë. Veq të shkuvarë. Angulja po ka? Udra. Aj, merë frimë qështu, merë frimë qështu, e oksigenin qështu e merë. Mërë, me ty e me mu e me ambasode me krejtë komplet. Mërë e për shpirë të kjo të e ndikurë.